Mirëmbrëma të gjithëve, jeni me një edicion të ri të debatit politik argument ku edhe sonte gjithsesi në fokus do të jenë zgjedhjet presidenciale. Opinionet e tyre sonte në studio në këtë temë do t'i japim profesori universitar Qashif Bakiu. Mirëmbrëma zoti Bakiu, mirë se erdhët. Opinionisti Sefer Selimi, mirëmbrëma Sefer, mirë se erdhët në argument. Dhe Naser Selmani, kolegu im gazetar, mirëmbrëma Naser. Mirë se erdhe. Profesor, gara për presidentin e ri të shtetit tashmë është në rrethin e dytë, është në përfundim, kanë mbetur edhe 3 ditë deri në përfundimin e fushatës. Fillimisht përshtypjet e juaja nga ky rreth i dytë i fushatës, si ju duket? Është pak më e zbehtë fushata krahasuar me rrethin e parë apo jam gabim? Po, u krijua ky perceptim do të thotë nga java e parë e fushatës se kemi një ulje të intensitetit, megjithatë si shohim nga dita e djeshme dhe dita e sotshme vetëm fillon një zhvillim i ri, respektivisht partitë politike hapën arkivat e tyre për të rikujtuar qytetarët në momentet më negative nga udhëheqja apo nga pushteti i njërës palë apo i palës tjetër, filluan të hapen momentet më të zeza duke krijuar produkte mediatike me elemente nga e kaluara, kështu që hym në një pjesë të fushatës së zezë me të cilën tentojnë do të thotë të ngrejnë tensionet dhe çdo moment i ngjarjeve ditore përdoret do të thotë pikrisht në vijën e fushatës elektorale. Besoj se këto 2-3 ditë të ngjelura, ky tension do të rritet edhe më shumë dhe kjo bëhet me qëllim që të ngrihet, respektivisht partitë politike po tentojnë që të ngrejnë adrenalinin tek kampet e veta dhe kuptohet për të ndikuar mbi atë votues të cilin ne njohim do të thotë si mas kritike apo votuesin e papërcaktuar me qëllim që të krijojnë hapësirë apo rezultat sa më të mirë për ta. Çfarë mendoni, cila pjesë do të ndikoj? Mesazhet, të cilat po jo hapen në votuesve, apo kjo pjesë e fushatës së zezë për vendimarrjen e qytetarëve më 5 maj? Shihni, mbase është një element aty, do të thotë ku në raundin e parë partitë politike nuk arritën që ta krijojnë atë stadiumin e tyre të përplasjes ndërmjet dy kandidatëve më serioz në këtë rast, që është zonja Dafkova dhe zotri Pendarovski, për faktin se nuk mund të krijohej ai, nuk mundeshin të krijoheshin boshtet me qënë se zotri Reka nuk kishte kundër kandidatin e ti, dhe për atë du të thotë ajo pjesë e fushatës kaloi në një nivel ta themi pak më të matur, ndërsa për momentin mendoj se kjo situata mos them do të agravoj, po do të krijoj tensionin e saj, dhe mendoj se mbase qëllimi kryesor është këtu dalja sa më e madhe, duke u nisur nga fakti se njëra palë pretendon se për afërsisht është më afër fitores, ndërsa pala tjetër do të thotë tenton që të krijojë momente të reja duke shfrytzuar edhe ato elementet ditore të nacionalizmit, elementet natyrave të ndryshme të shkeljes ligjit apo të precedenteve të ndryshme penale të cilët paraqiten, kështu që do të tentohet tensionim pak a shumë i hapësirës të quajmë të votuesve me qëllim që të krijohet një ndikim sa më i madh për të pasur dalje më të madhe dhe eventualisht çdo njëra nga palët pretendon se do të jetë fituese në zgjedhje. Të ndëgjojmë edhe dy opinionistët e tjerë. Sefer, çfarë mendoni ju? Krahasuar me rrethin e parë, fushata në rrethin e dytë? Po, në përgjithësi, unë mendoj që fushata ka pasur një intensitet jo edhe aq të lartë, edhe për arsye se zgjedhjet presidenciale nuk shfaqin ndonjë interes për mobilizim të plot të trupit votues. Kjo, përveç shumë arsyeve tjera, ashtu si që është cekur edhe në radhët e kaluara në emisionet tjera, edhe për arsye të kompetencave të vogla që i ka presidenti dhe rolin protokolar me cilin a i menagjon
Villën Vodno. Përveç asaj, në lojë nuk janë edhe shumë funksionet tjera nga cilët do të vareshin shumë prej aktivistëve partijak cilët do të pretendonin të mernin pas zgjedhjeve dhe kështu që apetitet politike për këto zgjedhje janë më të vogla. Duhet të pajtojmë me profesorin se tani po ndryshon mesazhi në kampanjë dhe nga ai debat profesorësh me jargon të jurisprudencës me fjalë latine, po kthehet në kampanjë të zezë kryesisht në rrjetet sociale. Dhe pres që po ashtu pres që do të intensifikohet kampanja, por kryesisht do kjo betejë do të zhvillohet në rrjetet sociale, edhe për një arsye tjetër, sepse jemi në një zbrastir festash ku shumica e qytetarëve dhe nuk janë në përshtëpitë e tyre dhe janë në vende kanë dalur për pushime kryesisht dhe kanë lidhur ditët e pushimit dhe është e zorshme për t'i gjetur në vendbanimet e tyre. Prandaj pres që kampanja të intensifikohet në rrjetet sociale dhe kryesisht përmes medjave. Nëse, çfarë prisni për këto 3 ditë të kësaj fushate që kam betur? Mendoj se kolegu tha se presidenti ka funksion protokolar, nuk është edhe aq protokolar në Maqedoni. Ka bile është fituar për kushtetutës. Po, nëse shikoni ju kushtetutën presidenti i Maqedonisë ka mjaft kompetenca. Kur do të prishë punën dhe prish. Ka mjaft kompetenca si në sferën e sigurisë, sferën e drejtësisë. Do thot ai propozon gjykatës në gjykatën supreme, në gjykatën kushtetuese. Do thot jo që është pozicion aq i pa rëndësishëm në sistemin politik maqedonis, sepse të ne nuk kemi as sistem, ne themi që kemi Republikë parlamentare, por me këto kompetenca të kryetarit e bën si gjysmë presidenciale. Do thotë zgjedhjet janë të rëndësishme, jo se nuk janë të rëndësishme, se ka thonë se është janë zgjedhje presidenciale, një partitë nuk janë të interesuara për të shfrytëzuar këtë mundësi për të legjitimuar politikat e veta. Unë mendoj se ka dy çështje që duhet të sqarojmë. Ato janë të rëndësishme nëse partitë politike, nëse nuk kanë ndonjë marrëveshje kështu si themi në tavolinë që pas zgjedhjeve president ti dështojnë zgjedhjet presidenciale të mos ketë census, dhe pastaj të kërkohet opsioni për shkurje në zgjedhjet parakoshme të përgjithshme parlamentare. Dhe ky opsion është i mundur. Faktikisht partitë maqedone edhe LSDM edhe VMR-ja po kanë interes ta ti dështojnë këtë. Cili nga subjektet ka më tepër interes për këtë opsion? Qiko, unë nuk them se faj nuk do tjeti njërës parti, ato do me siguri nëse ka një marveshje të fshet mes subjekteve politike që të dështojnë zgjedhje dhe pastaj të kërkohet një form tjetër e zgjedhjes presidentit dhe kjo si arsye për të shkuar në zgjedhje parakoshme, ato me siguri kanë nda edhe role, se kush qëfar pjeset të në loj politike, kush qëfar do të bëj. Nëse nuk është kjo opcion, atëherë unë pres që edhe Lidhja Socialdemokrate, edhe VMR-ja, po mendoj se edhe Parti Shqiptare duhet të forcojnë radhët dhe të nxjerrin sa më shumë votus në rrethin e dytë të zgjedhjeve. VMR-ja pas rrethit të parë dëshmoi një ishte sukses dhe këtë nuk mund askush ta mohoj. Ka një rikthim të VMR-s. Do të thoja një e pritur, karton e papritur. E pritur ishte sepse realisht nëse analizoni ju qeverisën 2 vjeçare të Lidhjes Socialdemokrate është përveç zgjidhjes së problemit me emrin dhe marrëveshjes në Bullgarinë, kështu arritje të prekshme është vështirë të gjehen. Për qytetarën e thjesht flasim pa. Dhe kuptohet edhe ajo oponenca që i bën të VMR-ja, marrëveshjes Prespës, marrëveshjes me Bullgarinë, politikave të qeverisë brendshme, politikave
të mbrëmshme dhe kjo arriti vëmëron të legjitimoj. Unë mendoj se vëmëroja do përpiqet në rrethin e dytë të arri maksimumin, edhe pse unë nuk mendoj se më shumë se 320.000, 300.000, maksimumi 350.000, nëse mund të dalin dhe të votojnë zonjën Davkova. Ndërsa nga bloku tjetër është një loj më interesante. Unë e kuptoj që unë nuk mendoj se Partia Shqiptare duhet të rinë shtëpi dhe të shohin sejr. Mendoj, sepse praktikisht tani ato nuk garojnë mes veti, s'kanë si çfarë në rrethin e parë i matën, forcat e pam raportin e forcave dhe tashti. Unë mendoj se Partia Shqiptare i kanë borx faktorit ndërkombëtar që ta ndihmojnë në këtë përballje elektorale që të zgjidhet zoti Pendarovski. Po të analizojmë të dy kandidatët, mendoj se në aspektin e interesit të shqiptarëve, mendoj se Pendarovski është ka një e përsi. Nëse analizoni zonjën Davkova, ajo prej se mbaj mendun si student, ajo gjithnjë ka kontestuar projektet apo kërkesat e shqiptarëve në Maqedoni. Duke u thirrur në ato kauzo argumentet e saj juridike, nga gjua, nga flamuri, nga marveshe e okrit. Dhe mendoj se faktori shqiptar ka një rol vendimtar. Mendoj se si partit në pushtet edhe opozita, dhe këtë du të bëjnë, shiko, du të bëjnë thjesht për të dëshmuar partneritetin që kanë shqiptarët me faktorin ndërkombëtar. Jo për zotin Pendarovski apo për LSDM, ato marrëdhënie që i kanë dhe unë i kuptoj ato janë interesa politike. Por nëse janë në nivelin e detyrës e përgjegjësisë, unë mendoj se këtë angazhim shtes në rrethin e dytë të zgjedhjeve duhet ta aktivizojnë antarësinë e tyre dhe mendoj se ato kanë mundësi, si partia në pushtet, ashtu edhe opozita, që numri votuesve shqiptar të jetë më i madh në rrethin e dytë. Dhe faktikisht nëse është kështu, atëherë fitoria e Pendarovski do tjetë e pa kontestushme, vetëm edhe një fjalire fushatës kove të mes dy rrethëve zgjedhore. Ajo që ra në sy ishte përveç kampanjes fushatës zezë që e banë vëmëroja, dhe shumë interesant e banë se sa i keq ka qenë Pendarovski për shqiptarët, dhe në anën tjetër shfrytëzon çdo thush incident apo janë incidente kështu ditore, apo dikush me qëllim i krijon, që të nxisin nacionalizmin Maqedon, apo të rithekësojnë, apo ringritin tezën për cënueshmërinë e Maqedonasve nga faktori shqiptar. Dhe është një loj e dyshe, apo si them, loj e dyfish. Në një anë ju, në një mënyrë ju vardise, votuesve shqiptar në anën tjetër përmes kampanjës nacionaliste kundër shqiptarve, përpiqet që të mobilizojë. Unë mendoj se kjo nuk do funksionojë, se shqiptarët nuk janë aq pa kujtesë që të kujtojnë se kush është zonja Davkova dhe kush janë politikat e VMR-s. Dhe një gjë shumë interesante ndodhi, ishte ndërhyrja në Bashkinë Islame dhe vendimi i gjykatës Shkupit për ato dy shqiptarë që akuzohen për vrasjen aty tifozit të Vardarit. Mendoj se ato nuk do të ishte dashur që të ndodhin, me gjithat ndodhen, dhe besoj se ditëve në vazhdim, mendoj se LSDM-ja nëzori përfundime dhe pasi ato ishin gabime që shkojnë në disfavor të saj, dhe është mirë që incidentet e ngjashme nuk lejoj të përsëritën gjatë këtyre ditëve. Unë mendoj se deri në fund LSDM-ja do të jetë fuqel dhe nuk do të lejoj. Me përjashtim të këti incidenti që ishte në Ohor, mendoj se atë janë provokime kështu të ulta të strukturave nën tokës që përpiqen që ta në një mënyrë të japin shkas nacionalizmit Maqedonas që ta kthej atë vërullin e vet dhe të mobilizoj që të votojnë zonjën. Ta kthej vëmëron identitet. Në identitet. Po me gjitha to mbetet akoma jo dilema tashmo në opinion se te cila konto do të grumbullon votat e shqiptarve në përgjithësi, po flasim. Dhe në veçanti, votat e Zoti Dreka, që subjektet politike që mbështeten ato në rrethin e parë, ende nuk kanë ndonjë qëndrim të sakt për... Tek shqiptarët në Maqedoni, shoqëritë plurale janë shumë të ndjeshme, janë shumë sensitive dhe çdo moment mund të irritoj pjesë nga masa në përgjithësi, e sidomos do të thotë kur kemi elementin e segmentarizuar brenda një etnikumi, ajo do të të bëm problemin edhe më të ndjeshëm.
Çështja e, këtu hapen dy dilema. Mendoj, dy çështje mund t'i hapim nga kjo. Në raundin e dytë, çështja e parë është varësisht do të thotë se si do të pozicionohen, edhe pse nuk kemi një pozicionim të qartë, do të thotë liderëve të partive të cilët e përkrahën zotin Reka, dhe çështja e dytë është do të thotë se sa nga këto votuesit i takojnë, këtyre janë të bindur do të thotë te kjo parti. Ndërsa ajo që do t'i përfshinte këto dy elemente është do të thotë se sa qytetari shqiptar për momentin është i orientueshëm. Mund ta orientojë një subjekt politik. Në këtë drejtim, do të thotë unë për dy elementet e para nuk kam ndonjë dhënë konkrete me cilën do kisha mund të zbërthejë këtë çështje, por tek elementi i tretë, mendoj se nga raundi i parë mund të nxjerr disa përfundime ku mund të themi lirisht se votuesi shqiptar më nuk është i orientueshëm. Është do të thotë politikisht i edukuar në atë masa që të mund të gjykojë vetë. Mendoj se çështja se si do të votoj, kuptohet që do të ketë ndikim mesazhi i liderëve të kësaj partie, por në rastin më të keq do të thotë kur këto apo në rastin më të fundit liderët e këtyre dy partive do të thirrnin që këto qytetarë do të vendosnin vetë. Dhe në atë moment do të thotë mendoj se të vendosin vetë, keni kujdes që qytetarit vendos vetë. Zoti Sela para disa ditësh në një intervistë tha se e drejtë e qytetarëve është nëse do dalin dhe do votojnë. Por jo në kuptimin e asaj që duhet të dalin dhe të votojnë, pa qoftë edhe mos të votojnë, të dalin. Por e tha që e drejtë e tyre është nëse do dalin. Dhe kjo ka dalim. Kuptohet se edhe mos dalja është një formë e votimit. Tash problemin këtu e bën edhe pak, si them, më të thellë fakti se zoti Sela ishte në këtë koalicion dhe ai në një farë forme u detyrua që të largohet nga ky koalicion. Ose e larguan. Tash e larguan, u detyrua të largohet, nuk shoh ndonjë dallim të madh këtu, do të thotë e krijuan në një të tërhiqesh vet, do të thotë se ke një qëndrim politik dhe thua unë nuk marr pjesë në këtë. Faktikisht Lidha Socialdemokratë dhe PPD dhe BDI-a e shtyn prej qeverisë dhe pikrisht dhe tash do të thotë ndodhemi në një moment që vështirë mekanizmi për të bindur këto dy lider, sidomos zotrin Selat dhe Aleancën për të përkrahur në mënyrë të hapur kandidatin e shumicës, do të jetë, mendoj se do të jetë i vështirë sepse nuk mendoj se mund të krijoj një, ta quajmë, një pozicion mbi gjithë atë të kaluarën, duke u nisur nga fakti se zoti Sela apo ishte një nga protagonistët kryesor do të ngjarjes së ndryshimeve, dhe mendoj se është e vështirë të thuhet. Por ajo që është e rëndësishme, unë vazhdoj të ngelem asaj ideje se sado që tjetë ajo pjesë që do të dalë nga trupi votue si zotit Reka në zgjedhje, mendoj se më afër qëndrojnë gjithmonë më afër kandidatit LSDM-s Pendarovski, jo se ai ata qëndrojnë më afër LSDM-s, por qëndrojnë më afër asaj siç tha edhe zotri Naseri, më afër ides pro-evropiane, ides pro-perëndimore, jo se ka ndonjë lidhshmëri mes partive. Dhe e vetmja gjë që mund të lidh këtë votues me daljen apo votimin është kjo, ndërsa nuk shoh do të thotë ndonjë koneksion ndërmjet këti votusi dhe Siljanos Kadafkovës, e cila, si që përmendëm, do të thotë mjaft elemente, bien ndesh edhe me këtë subjekt, edhe me nacionalitetin apo bashkësinë etnike, edhe me gjitha elementet, do të thotë këtu, edhe për kunder faktit, se ju qa nuk ndigjuam, do të thotë në ta 2-3 ditët e fundit, deri aty sa që Siljanos Kadesh ishë martuar edhe me shqiptarët për të ardhur deri tek votuesi shqiptar, po janë argumente të dobta të cilët do kishin mundur të bindin
votuesin shqiptar, do të thotë që ta votojmë. Në rastin më të mirë, do të thotë për këtë kandidatin, mendoj se do të kishte një abstenimi, por jo se të kaloj, sepse, shumë, do të thotë, u bë një periudhë gjatë që u edhe janë të shumë të shkaqet me cilën u krijua bindja e tek shqiptarët për VMRO dhe për MNM, do të thotë, për atë periudhën 10 vjeçare të udhëheqjes saj, për proceset e montuara politike, u dëgjuan bisedat mes tyre, cili është mendimi i kreut kësaj partie për shqiptarët. Kreu aktual, udhëheqësia aktuale nuk arriti që të bëjë ndarje nga ajo udhëheqja e kaluar, dhe por vetëm nga gruevizmi, por vetëm vazhdoi do të thotë këtë ide mëtutje. Prandaj mendimi ndërmjet dy kandidatëve në rrethin e parë ishte goxha. Megjithatë, un do kisha thënë se sepse qytetarët vlerësojnë dhe punën apo mos bërgjën e punëve nga qeveria aktuale. Pozicionimi i votuesit të rekës do tjetë përcaktues për arritjen e cenzusit. Pra vota shqiptare. Varsisht sa edhe sa do të kuptohet, sa do të angazhohen partit politike shqiptare, se tu nisë nga fakti, si në mosë në teritoret e pastëve të banuara me shqiptar, kishim një dalje mjaft të ullët në 20%. Që është mund tjetë edhe, si themi, taktikë zgjedhore, mund tjetë edhe, pavarësisht asaj do të tash mos hym tas për jo vetëm nga komuna që udhëhiqen nga subjekti politik që është në qeveri, por edhe nga opozita, Alianca për shembull. Alianca Besa, komuna më e dobët ishte komuna e Gjelinës, me medaljen cilën do të thotë udhëheqja Besa, e kështu me radhë, po në përgjithësi do të thotë ishte si trend dalja mjaft e ullët e shqiptarëve, e cila ka edhe ajo mesazhet e veta, po në këtë rast do të thotë është shumë e rëndësishme dalja e këtij segmenti cilin e përmenda për të arritur cenzusi, nëse nuk do të ketë kuptohet, do të gjithmonë do të thotë nëse partit politike të cilet përkrahin nuk do t'i përvishen punës ashtu si që kemi parë të ndezin atë aparaturën e vetë zgjedhore me cilën do të thotë bëjnë ato akrobacionet e tyre do të thotë brenda proceseve zgjedhore. A ka realisht kohë, Sefer, për të që e tha profesori, të ndizën motorët partive politike? Para prakish, kur e thash rolin e presidentit, nuk e kisha qëllimin për të minimizuar vlerën e këtyre zgjedhjeve presidenciale, sepse ndryshon vlera e presidentit dhe aty kryesisht varet dispozitat kushtetuese kanë më tepër pesh në pengimin e proceseve se sa në ekzekutimin e politikave realisht. Por vlera e këtyre zgjedhjeve presidenciale është shumë e madhe se sa pesha e presidentit të cilën e kemi. Dhe unë mendoj që Maqedonia pas udhkryqit të madh të referendumit tash gjendet në udhkryqin tjetër që duhet t'ia jap ose shtysën përfundimtare kësaj rrugë të cilën e ka marrë ky shtet, ose do të vendosen pengesa të reja në rrugën drejt integrimeve në institucionet euroatlantike. Dhe kur e them këtë, e them për arsye se në njërën ne kemi dy konceptet të cilat janë shumë kontradiktore me njëra tjetër. Në njërën anë, në qofse do në rastin ta fillojmë edhe me rastin në qofse nuk do të përmbushet censusi dhe zgjedhjet do të dështojnë, ne shkojmë drejt një të panjohure të madhe, e cila vjen me shumë rreziqe, të cilat janë të paparashikueshme në një ambient kaq fragjil të thyeshëm politik në të cilën gjendet Maqedonia dhe renditja e forcave politike që është aktualisht. E dyta, në qofse Maqedonisë do t'i jepet një president si puna e profesoreshës Davkova, ne ringjallim apo rikthejmë politikat nacionaliste të VMRO-s dhe dëshmojmë edhe një herë që Maqedonia nuk mund të dalë nga mikrokozmosi i Ballkanit, i cili në të cilin politikanët jetojnë brenda për brenda folklorizmave nacionalist dhe gjithmonë kërkojnë kundërshtarin tek pala tjetër për të arsyetuar ose për të mbuluar dështimet e veta politike. Me përfshirë edhe korrupsionin e jashtëzakonshëm të cilin ato e bëjnë gjatë qeverisjes në të cilin u theqin me shtetet. E dyta që do të japim, që do të kryojmë
do të hapet edhe njëherë pyetja e implementimit të marrëveshjes OHRI, marrëveshjes së Prespës. Për shkak se profesoresha Dafkova në të gjitha rastet e veta, edhe para se të bëhet kandidate, ka qenë një nga avokueset më të fuqishme kundër kësaj marrëveshje. Ka dhënë të gjitha argumentet e saja legislative për ta minuar procesin e arritjes së marrëveshjes dhe ka qenë njëra nga avokueset më nga figurat më publike, më të zëshme publike, e cila ka agjituar që mos dilet të votohet dhe të mos përkrahet kjo marrëveshje. Dhe ajo çka e paralajmëron ajo gjatë gjithë kësaj kohe, posaçërisht në pjesën e parë të kampanjës zgjedhore, ishte një përpjekje të cilën ajo do ta bëjë në kontinuitet për të nxjerr bariera në implementimin e plot të kësaj marrëveshje, duke nxjerrur edhe elementet të mosnjohjes së kushtetutës apo të bishtnimit të kushtetutës për të mos përmendur emrin e kështu me radhë, dhe do të na kthejë në një politikë e cila menduam se e lam pas krahëve me ndryshimin e emrit dhe do të krijojë probleme arsyetime për ngecje në vend dhe mos pas progres real në integrimet, ose më mirë thënë në reformat të cilet kjo qeveri duhet t'i bëj, jo vetëm për arsye të integrimit në bashkimin evropian, por për arsye të funksionimit normal të institucioneve të shtetit, që t'jenë në gjendje, që t'japin shërbimet dhe t'kryen obligimet që kanë ndaj qytetarëve. Unë mendoj se e thash edhe pak më parë se subjektet shqiptare duhet të bëjnë atë që është në kuadër të mundësive të tyre, dhe mendoj se ato kanë mundësi të bëjnë më tepër se sa që bën në rrethin e parë të zgjedhjeve, dhe atë për dy arsye. Është partneriteti që ato nuk e di si i ndërtojnë raportet me faktorin ndërkombëtar, me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara. Dhe në një mënyrë mbarimi me sukses i zgjedhjeve presidenciale është një, si të thuash, një politik që vazhdimi politikës pro-evropiane të Maqedonisë. Kjo është e para, sepse ne do të dëshmojnë këto parti shqiptare që vazhdimisht e kanë vazhdimisht përsëritin agjendën pro-evropiane, NATO-in, dhe kjo është mënyra për ta dëshmuar se vërtet e mendojnë këtë që e thonë. Dhe dyta është të mbarohet ky proces zgjedhor me sukses, që të mos i lihet alibi qeverisë LSDM, BDI për t'ju bishtnuar reformave. Se shikoni, një gjë është ajo që LSDM-ja e thotë se ne jemi për reformën në sektorin e sigurisë, në drejtësi, në administratë, në duke i njohur partitë maqedone, ato do të pa marrë parasysh cilë është ajo. Qëndrimi i tyre ndaj reformave ka qenë gjithherë i përmbajtur. Ato gjithherë hynë në reforma me mundësim. Më kujtohet një shprehje një profesori universitar që e patë intervistuar, thotë hajde të ndryshojmë gjithçka që gjithçka të mbetet e njëjtë. Dhe në një mënyrë, nëse zgjedhjet mbarojnë pa sukses dhe hapet ajo çështja si do zgjidhet presidenti, kur do zgjidhet, ndryshohet kushtetuta dhe ne faktikisht do humbim kohë kot. Ajo është muhabet kot, që të meremi të ndrojmë sistemin e votimit, të zgjedhë presidentit, ullët, cenzusi, janë kot të humbura pa kurfar nevojnë. Ndërsa, një sistem, një proces i përmbyllur zgjedhor, atëherë, unë mendoj se Bashkimi Evropian do shta jo në qershor, po mund të anit në premtoj se në djetor do nisim negociatat për antarësim. Dhe këtë periud gjashmëjore, prej qershorit, dhe në djetor, do të japim detyra konkrete, detyra shtëpisë kësaj qeverie, që ti përmbush me qëllim që në dhjetor të nisin negociata. Do thotë, qytetarët e Maqedonisë, veçanërisht shqiptarët, nuk duhet votojnë as për Pendarovski, as për Dafkova, as për Bëdin, as për Besan, apo Aleancën. Po, thjesht, këto janë dy argumente që për mua janë të rëndësishme, që në një mënyrë i japin shtysë, e shtynë, e ecin për para procesin ndaj reformave të cilat realisht do të mund t'i përmirësojnë kushtet e qytetarve. Pse reforma në gjytësi? Unë jemi bindur se
po nuk pastrohet ai llum gjykatësi siç ai siç ajo ishte ajo gjykatësa që mori vendimin për Partinë Islame apo ajo që i dënoi ato të rrit me 90 vjet burg dhe kur i shikon i krahason vendimet e tjera në raste të ngjashme shikon se ka një disbalans dhe pa pastrimin e këtyre gjykatësve, pa një lustrim apo pa një veting si është si bëhet në Shqipëri, pa pastrimin e radhëve të gjykatësve, ne si shqiptar nuk mund pretendojmë se do kemi te gjykatësi do të kemi mbrojtje për drejtat tona. Prandaj ky është interesi që shqiptar duhet ta vënë në rend të parë. Do thotë reforma në drejtësi do të na jep më shumë garanca se drejtat tona do të mbrohen dhe nuk do shkiden kështu si shkiden deri tani. Atë mundën, unë mendoj se edhe bloku që është në pushtet, edhe partitë opozitare mund të bëjnë më tepër. Unë nuk pres prej Zotit Celia dhe Kasami pas asaj që thanë në rrethin e parë se nuk do të bëjnë pazare me votat dalin dhe të agjitojnë hapur për Pendarockin, por mendoj se ata kanë mundësi që, si të thush kështu në mënyrë të heshtur, me antarësinë e tyre, me strukturat e tyre të partisë, që ti motivojnë dhe unë mendoj se do ta bëjnë këtë punë. Pa marrë parasysh se në opinion flasin se ato nuk do përzihen në çështje e elektoratit dhe mendoj se do bëjnë mirë nëse i motivojnë njerëzit dalin dhe të votojnë. Dhe ajo është e rëndësishme sepse nuk mund ju të prisni prej Selës dhe prej Kasamin që gjithë ato 80.000 votues që dolën votuan në rrekën që ata ti kontrollojnë dhe ata nuk i kontrollojnë. Gjysmën e tyre nëse ata kontrollojnë mjafton. Dhe nëse gjysmën e tyre e motivojnë që dalë, mendoj se do kryjnë një punë të po përmendet, një punë të mirë. Po përmendet edhe opcioni i bojkotit të heshtur. Çka unë thash, nëse opozita shqiptare në rrekën realisht do kemi dalje për të arritur cenzusi dhe pastaj sigurisht edhe fituesi, pa qoftë me një dallim shumë të vogël. Nuk ka asnjë arsye opozita shqiptare të bojkotoj procesin. Nëse vërtet është e përkushtuar ndaj procesit të integrimit edhe procesit të reformave. Nëse ato bëjnë kalkulime për interesat ngushta partijake, ajo është çështje tjetër. Dhe unë nuk mund të hyrë të analizoj këtë pjesë. Perceptimi në bazë të zhvillimeve, po flasim. Mendoj se opozita shqiptare duhet ndërtoj, dhe kjo mendoj se është dobësia më e madhe, një partneritet më të shëndosh me faktorin ndërkombëtar. Dhe mendoj se nëse këtë partneritet nuk e vend në bazat shëndosha dhe sinqerta, mendoj se ta kenë shumë vështirë që të vinë në pushtet, sepse e dim ne sa ka ndikim faktor ndërkombëtar në dizajnimin në sistemin politik këtu dhe formimin e qeverisë. Unë mendoj se edhe BDI-ja ka mundësi më tepër në rrethin e dytë. Mendoj se do të bëjë më tepër që të nxjerr strukturat e tyre të ngushta të partisë, të cilat do agjitojnë dhe ne i kemi pa edhe në përzgjedhjet parlamentare dhe zgjedhjet lokale se si janë aktivistët e tyre bartin me taksi, me makina, votuesi që të votojnë dhe mendoj se nuk do të jetë asgjë jashtëzakonshme nëse edhe në këto zgjedhje e bëjnë të njëjtën gjë, pse mos mobilizohen nëse vërtet janë të interesuar që procesi të mbarojë, që në një mënyrë të motivojnë njerëzit dalin dhe të votojnë. Dështimi i zgjedhjeve unë mendoj se nuk shkon në interes të qytetarëve të. Po, në plotësim të kësaj që thotë Naseri, unë do të shoh se është teje të rëndësishme që mos përsëriten gabimet të cilët u bën gjatë kohës së kampanjës së referendumit dhe asaj që pam pas raundit të parë të përplasjeve brenda partijake për atë se kush ka numër më të madh votuesve, kush ka numër më të vogël të votuesve. Unë mendoj, edhe prandaj e thash edhe parës, këto zgjedhje presidenciale kanë shumë më shumë peshë të jenë të suksesshme se sa vetë individi që do t'jetë në krye të asaj presidence. Natyrisht është shumë, mendoj për shqiptarët është mjaft e qartë se kush duhet të jetë në atë pozicion, por është të jetë rëndësishme që të tejkalohen ato përplasjet brenda partijake dhe të shihet interesi i përgjithshëm i qytetarëve. Dhe kur e them këtu, unë mendoj që rolin kryesor duhet ta kenë edhe BDI-ja bashkë me LSDM-jen dhe Alternativën dhe gjitha partitë tjera që janë në qeveri, të dëshmojnë qartë që nuk do të thirrën në votat e
Pendarovskit pas rrethit të dytë, sikur janë votat e tyre. Dhe kjo është një nga elementet kyç ku ne tani shohim një tendencë për bojkot të qetë, për bojkot të heshtur, apo për mos mobilizim të plot të opozitës shqiptare për të përkrahur kandidatin, njërin prej kandidatëve, që sipas mendimit tim personal është ky argument nuk qëndron. Dini pse? Sepse në rrethin e parë ne pam se kush sa peshon. Po si e pat? E pam, ka 80.000 votat e opozita shqiptare. Po, a janë reper votat për presidenciale në serë që të masin... Shiko, nuk janë gjithë të opozita. Në qinë politike shumica, shumica e njerëzve që kanë votuar për Zotin Reka kanë priri opozitarë. Dhe këtë nuk mund të kontestosh. Unë nuk them se... Një pjesë madhe, po. Po, pjesa dërmuse. Pjesa dërmuse. Unë nuk them se nuk kanë votuar edhe njerëz që janë antartë... Pati dhe vota Macedonase, pati dhe vota nga subjekti nga BDI. Ka dhe nga BDI, atë është normale, njerëzit mendojnë se në rrethin e parë duhet mbështeten. Por këtu nuk është... Mendoj se në rrethin e parë mbaroj kjo matja e forcave. Tani duhet kryet puna. Nëse ato janë serioz në permisionin që kanë politikë, në vend duhet t'i përvishën punës dhe të mbarojnë punën. Dhe qartësojnë se nuk është për parti politike. Sigurisht, po... Ajo është, esenca e argumentit ti. Shiko, pa dihet nëse fiton Pendarovski, askur, lese dhe me nuk do të mund, ajo mund t'a thot edhe BDI-ja, se ne fitum, po njerëzit e kuptojnë se kjo ka qenë fitore e njerëzve që janë pro procesit integrimit, pro procesit reformë. Dhe qartësojt kjo mesasht për mobilizuar edhe votuarësin... Opozitar, ai që nuk e ka votuar Rekën për arsye të kandidaturës së Rekës, po për shkak të aleancës ose të Besës. Shikoj, nëse unë mendoj se është debati kot nëse Partia Shqiptare nën tavolinë tash i matën kush do më shumë do nxjerr votues shqiptar, kush më shumë do bind trin në shtëpi. Është një lojë e panevojshme dhe ata asgjë nuk do fitojnë prej kësaj pune. Nëse ata duhet, unë prandaj them, dhe insistoj në këta, partneritet me faktorin ndërkombëtar, nëse ne si shqiptarë dëshirojmë të dërgojmë mesaj se ne jemi serios, se ne jemi pjesë e zgjidhjes problemit, këtu nuk jemi vetë pje problemi, atëherë ne duhet marrim pjesë në zgjidhjen e këti problemi. Dhe në një mënyrë, ne duhet jemi hisedar, nëse ne rrim të shpia, atëherë nuk kemi, jo se kemi bëdoj punë shumë zgjuar. Pjesëmarrja në demokraci çmot, jo bojkoti. Edhe bojkoti do njerë për dërguar një mesazh politik. Por mendoj se tani momentin nuk është që përmes bojkotit të dërgohen mesazhe politike. Realisht, a do ketë dalje masive në rrethin e dytë më 5 maj për votuar për presidencë? Unë jam i bindur, nëse lidhja socialdemokrate, BDI-ja dhe opozita shqiptare angazhohen seriozisht në animimin e njerëzve, në nxitje, në motivimin e njerëzve që dalin votën, mendoj se pa probleme. A janë të mjaftuash me këto 3 ditë për ta motivuar? Janë, sepse unë mendoj se nuk është në interes të vëmëros që të bëhet ai bojkoti i heshtur që thotë, se nëse e shohin ato se po humbin zgjedhje dhe pastaj mbas dite do t'ju thonë antarësisë vetë që të mos dalin të votojnë dhe në një mënyrë ta sillin në pyetjet 40%. Po mendoj se unë jam i bindur që lidha që VMR-ja luan në mënyrë serioze me faktorin ndërkombëtar, ata kanë dhënë premtime se nuk do bojkotojnë dhe do marrin pjesë në proces. Dhe unë jam i bindur që VMR-ja do bëjë çmos që të arrit kvantumin e votave që i ka marrë në rrethin e parë dhe të shkojë deri 320.000, 350.000 dhe kjo vërtet do ta legjitimojë VMR-n si opozite serioze në Maqedoni dhe që do të pretendojë që të atakojë edhe qeverinë. Dhe pas këtyre zgjedhjeve, pavarësisht se zonja Davkova do humbë zgjedhjet, ato do të krijojnë të drejtën e tyre legjitime që të atakojnë pushtetin dhe të kërkojnë zgjedhjet parakoshme. Dhe unë mendoj se zgjedhje me këtë rezultat zgjedhor, me kusht, edhe po nëse fiton Pendarovski, mendoj se zgjedhje parakoshme në pranverë do duhet të kemi. Sepse me këtë konstelacion forcash, kjo qeveri do të ketë shumë vështirë të vazhdoj punën nësaj, sepse ndodhë një farë delegjitimimi. Dhe unë nuk e besoj se lidhja socialdemokrate tani do të hyjë në reforma edhe më serioze që pastaj dhe kur vje koha e zgjedhjeve që penalizojnë votuesit e saj. Mendoj se të mbyllët këtë proces, do të jepet një afat kohor që të bëhen disa reforma që në dhjetor të jemi ne i të gatshëm të nisim negociatët dhe pastaj do shkojnë. Tani nga qershori, sepse Pendarovski vazhdimisht data do miret në qershor.
ne dëshiron të ashtë. Dërsa një dush i ftoft ju dha sot vendeve të Ballkanit në përgjithësi në konferencën e Berlinit. Ajo nuk ishte dush i ftoft, ajo ishte tregon një përkujdesje edhe për kundër Johan Komisarit Han, me gjitha të, Franca, ta unë do ju ndimoj në reforma, po të doni, po për të mire në juaj, do duhet të vazhdoni me reforma, sepse realisht... Nëse do mundja shkurtimisht për procesin, një proces mjafti rëndësishëm që ndodhi dje në, ose procesi Berlinit, i cili dje u mbajt në Berlin, ndërsa ky proces dhe të mbajt në Korik në Paris, mendoj që Maqedonia ishte përjashtim dhe në të gjitha rastet u përmend si rasti pozitiv i zhvillimeve në Ballkan, sepse kemi një konflikt të ngritur ndërmjet Kosovës dhe Maqedonisë që në dhe Serbisë dhe Kosovës dhe Serbisë dhe kjo po krijon telashe në të gjithë rajonin aktualisht, ndërsa rasti i Maqedonisë u përmend si rasti pozitiv i zhvillimeve në Ballkan dhe natyrisht që tu nuk ishte fjala për zgjerim, nuk bëhej fjalë për zgjerim, aq më shumë që presidenti Macron në asnjë mënyrë nuk dëshiron para zgjedhjeve të parlamentare në Europë, domethënë para majit të hap çështjen e zgjerimit për të mos u keq përdorur në zgjedhjet apo në kampanjën zgjedhore nga të djathët ekstrem brenda Europës dhe prandaj ky nuk ishte në fokusin e këtij samiti të mbajtur dje në Berlin. Mirë po, unë jam shumë i sigur që Maqedonia do të jetë nëse jo në qeshor, edhe pse kam shpresa që do të jetë në qeshor, për shkak të kompromiseve të jashtëzakonshme të cilat i bëri në parimisht me Greqinë dhe Bullgarinë qeveria aktuale e Maqedonisë, që do të shpërblehet me datën për fillimin e negociatave. Nëse jo në qeshor, gjasat janë shumë të mëdhaja që kjo të ndodhë në shtator, por unë ende jam me shpresë optimist që kjo të ndodhë në qeshor me njerë pas zgjedhjeve parlamentare. Ka një presion të shtuar Amerikan ndaj Bashkimit Evropian që të jepet Maqedonisë. Sepse, shikoni, vërtet, marveshja e Prespës është një presedon... Model, edhe model. është një koncesion që Maqedonia si shtete banë dhe të gjithë e kuptojnë se këtë koncesion Maqedonia ka bërë për çështje të integrimit. Dhe nëse vërtet kjo është bërë, është paguar këtë çmim. Atëherë është e ndershme që të paktën të... Moralisht. Po moralisht të shpërblehet kjo politikë. Dhe mendoj se... Do tjetë vështirë që thuët hapur, ka drejt kolega që thuët, para zgjedhjeve evropiane do tjetë vështirë presidenti Macron del dhe të thonë se do nisim negociata me Maqedoninë, sepse në atë rast do rezikoj që të forcohet e djatha evropiane, si në Gjermani, si në Francë, si në Holandë, në Itali. Do thotë, e përdorin këtë çështje, nuk duan të thonë publikisht, deri sa kalën zgjedhjet. Por unë mendoj se do të ketë një mesazh kështu si themi të ndërmjetëm, që datën nuk po japim tani, po me siguri që prej dhjetorit do nisim Maqedonia do nis. Do të ketë një formë kështu. Ose të paktën datën nuk e keni merituar, po për hatër tonën që nuk duam të dalim të dështuar si Europë. Ose mund të jetë edhe e kushzuar. Po mund fillojmë në dhjetor me kushtet ta bëni këtë. Duke bërë një pjesë të reformave që janë të filluar. E lam profesorën pak. Sido që tjetë, do të të mendoj se epilogu i këtip i procesi do të të fillimin negociatave Maqedonisë do tjetë pozitiv. Dhe në këtë më shtyn fakti se në base fuqive evropiane ju dërgua edhe një mesaj nga Maqedonia se duhet fillojnë dhe këtë mesaj e dërguan në raundin e parë të zgjedhjeve. Kuptohet nëse Evropa vazhdon do të jetë më e kujdesshme për problemet e brendshme të vetat, se sa për problemet cilët ndodhin pikrisht do të në Balkanin perëndimor, atëherë detyrimisht fuqit anti-perëndimore do të jenë prezente këtu. Dhe mendoj se një nga faktorët cilën shumë pak po e përmendim është përkrahja që i ka dhënë
Bashkimi Evropian, qoftë Maqedonisë por edhe Kosovës, do thotë në zgjidhjen e problemeve të tyre, cilët i kanë. Dhe jo rastësisht, do thotë mbase paraqitet edhe ky skepticizëm ndër qytetarët dhe jo rastësisht shembull këtu VMRO DPMNE-i arrin të konsolidohet sepse e pam edhe në vetë fushatën zgjedhore, e cila ishte si them aduti kryesor i kandidatës. Thatë se i filluam bisedimet, nuk i filluan bisedimet. Gjatë gjithë kohës do të thotë kjo përdorej si alibi për të sulmuar dhe në momentin që Bashkimi Evropian, forcat perëndimore nuk do ta përdorin këtë. Shihni, le të bëjmë një paralele. Rumania, Bullgaria, po edhe Kroacia. A kanë pasur gjithat proces të reformave në periudhën kur ka qenë Kroacia po. Kam nuk jam i bindur në këtë, sepse zakonisht do thotë kjo Kroacia, besoni se Kroacia e ka paguar gjitha këtu në këtë rast e kemi po ja Bulgaria dhe Rumania po ishte treta janë vendime kryesisht do thotë janë vendime politike që kanë që bartin vete një si ta quaj një mesazh geostrategjik apo një është vërtet Bullgaria edhe Rumania hyn në Bashkimin Evropian përmes KPJ-it. Pikrisht, pikrisht. Dhe ndoshta sidomos për rastin rumun. Rasti rumun do të ishte edhe më katastrofal sepse do të thotë në aspekt të reformave, në gjyqësi ju kujtohet deri në ardhjën e si quhet kjo prokuroria e famshme atje, do të thotë në gjyqësi kishin punë të jashtëzakonisht keq. Dhe megjithatë, do të thotë vendimi për fillimin e negociatave, por edhe për pranimin ishte shumë politik. Dhe mendoj dhe ka qenë i drejtë, kryesisht aty do të thotë, okay, është ajo politika, si them, ajo tendenca për të krijuar atë lidhjen gjeografike toksore, por në këtë moment në cilën ndodhen do të thotë zhvillimet rajonale brenda Ballkanit, mendoj se Maqedonia paraqet megjithatë një pikë mjaft e rëndësishme për Bashkimin Evropian, por rast të parë do thotë për atë si ta quajmë demokracinë perëndimore. Sepse nëse do të lejohet një hapësirë më e vogël, atëherë kuptohet ndikimi rus do të jetë mjaft prezent këtu. Dhe mendoj se kjo në vit të kësaj ishte edhe ai mesazhi nën tavolinë, cilin e lëshoi kryeministri Zaev se nëse ne nuk pranojmë do të thotë datën e bisedimeve, unë do t'jap dorëheqje, një diçka që e vendon në pikpyetje, do të thotë komplet gjithë këtë proces. Dhe mendoj se megjithatë, fuqitë pragmatike brenda Bashkimit Evropian do të veprojnë në mënyrë pozitive në këtë rast. Tash, se si do të modelohet, si do të ambalazhohet kjo përgjigje është çështje tjetër. Si do të ambalazhohet, ndoshta do të jepen detyra konkrete, duhet thënë edhe ajo, tash nuk duhet bëhemi të verbër para faktit se ky kabinet qeveritar nuk kishte kapacitetin e plot për t'i hecur disa çështje të cilat janë kruciale në raport me Bashkimin Evropian. Do të thotë disa nga reformat mos flasim. Kjo përbërje qeveritare nuk pati aftësi të thith fondet të cilet ishin para stabilizim asocimin, që ishte do të dikun 650 milion euro. Nga cilet... prej 2007 po, pikrish, po pikrish do të thotë, ata janë mjetet të akumuluara dhe ku është? Krejt ideja është do të thotë në kreativitet, krejt ideja është në kapacitetin administrativ, e gjitha mënyrat. Po, që nuk është vetëm kapaciteti administrativ, se ne dimë raste shemu me qënë se e morëm Bulgarinë dhe Rumaninë. S'kan pas kapacitete administrative, kanë angazhuar kompani konkrete të cilët janë marrë me menaxhimin e apo nëpërmjet bankës botërore apo nëpërmjet formave të ndryshme, tash mos hym se është një proces mjaft i gjerë aty, sepse për çfarë janë këto mjete? Pikrisht me këto mjete lehtësojnë përgatisin vendet që sojnë reformat, do të zhvillimin e reformave në për vendet të cilët janë para antarësimit. Dhe prandaj mendoj se po, megjithatë, brenda këtyre 2-3 ditëve unë pres shenja pozitive
nga Bashkimi Evropian për këtë raport dhe mendoj se disa shenja i udhan, si që ishte do të thotë përmendja në disa raste. Komisari Han është i qartë, pikrisht është i qartë dhe do të jepen mesazhe edhe më të qarta në këtë drejtim për Maqedoninë, sepse këtu kemi përplasje, meqense flasim bëjmë paralele në zgjedhjet presidenciale, këtu kemi përplasje ndërmjet konceptit perëndimor dhe në rastin më të mirë ta quajmë konceptit Euroazianës. Në rastin më të mirë, asnjëanës. Serbia që promovon pikrisht. Në mbështetje të argumentit tuaj, sepse tash do të ketë sinjale serioze, mbrëm ishte jo, unë besoj që edhe jo rastisht, u dërgua oficialisht letra nga shtëpi e barterit të Kongresi Amerikan për ratifikimin e plotëm protokollit NATO-s dhe për mbylljen e këtij procesi të ratifikimit të protokollit në... Përdalim nga politika evropiane në këtë raport, shtetet e bashkuarat Amerikës janë më të qarta në partneritet, qoftë me Maqedoninë, qoftë me Kosovën, apo edhe me shtetet e tjera. A më kanë edhe pozicion më të mirë. Kishte një institut i Polak në Varshav, botoj një raport special për titulli i raportit ishte lufta hibride Rusisë në Balkan. Edhe aty sqaron, do të thotë në imësi se cilat operacione subverzive shërbimet ruse i ka ndërmarë në mënyrë të veçantë, specifikisht për çdo vend, Maqedoninë, Kosovë, Serbi, në Bosnjë, po dhe në vendet e Bashkimit Evropian. Dhe më la përshtypje ky moment. Do të thotë gjithkund thotë ku shikoni se dikush konteston marrëveshjet e arritura, ta dini se mbas kësaj loje që ndron Rusia. Pse? Sepse ju kur arrini një marrëveshje dhe pengoni implementimin e tij, praktikisht pengoni normalizimin e marrëdhënieve. Dhe VMRO DPMN do ta ketë shumë vështirë, edhe pse ato tani e thon për nevoja elektorale. Unë mendoj se VMRO-ja duke kaluar kohë ato do ta zbejnë këtë retorik kundër marrëveshjes së PRESPE-s. Po veç më filluan të ndryshojnë. Ato do të ndryshuar retorikën vëmëroja në parim. Ajo punë është e mbaruar, është e kryer dhe unë mendoj se në Maqedonia nuk ka forca politike në Maqedoni, që ka aq forcë politike që t'i kthejnë procesat mbrapsht në botë. Po dhe ajo është e vetëdijshme se nuk mundet dot. Po ti mbajnë status quo dhe ti pengojnë. Kjo po, për ta penguar procesin po, për ta ngadalësuar po. Dhe momenti i dytë është gjithkund atje thot ku promovohen politika ekstreme nacionaliste, dhe jo rastisht unë e përmenda në një paraqitje tjetër publike, që opozita shqiptare nuk është mirë që të luaj në valën e nacionalizmit. Sepse, shikoni, ata të mdhejt prej në Bruxelles, apo në Washington, apo në Berlin, kur i analizojnë që shqeta ta nuk hynë në imësirë. Dhe nëse ty hynë në skemën e dikuj tjetër, atëhera i nuk hynë shumë të analizojë ti e banë me vedia apo pa vedia. Se do njerë dëmin mund të bësh edhe në njërë të pavedishme. Pra ndaj, Parti Shqiptare duhet jenë shumë të kujdeshme në këta. Neve s'kemi nevoj që të bëjmë të ndjeli mërejtje si që VMRO-ja bënë kundër Shqiptare. Sigurisht që duhet ne të ketë Parti Shqiptare kanë të drejtë që ti denoncojnë këto të sjeljet raciste të vëmërës, po nuk duhet bidhë në nivelin e atyre. Pra ndaj them se, nëse ne vërtet si shqiptar jemi pro këti procesi, atër duhet të ndimojnë. Nëse jo, atër rezikohet, besoni se do rezikohen, mund të rezikohen arritjet e shqiptarve në këto 20 vitet e fundit, do thot, 10 vitet e fundit, dhe që nërisht me pavarësin e Kosovës. Unë nuk mendoj se këto përpjekje që i banë prezidenti Vučić me lojen që banë shko në Peking, shko në Moskë, eja këtu, bëj presione, shantazho, mendoj se loja nuk është naive. Pra ndoj, do thot edhe, ne si shqiptarët Maqedonisë duke ndimuar procesin e integrimit, këtu ndimojmë edhe ja forcojmë edhe pozicionin Kosovës. Se kështu shkën këto punë. Nëse ju ndimoni që të qetësoni situatën, ju në një mënyrë luftoni propagandën ruse. Dhe mbroni interesin tëndë, interesin tuaj. Përndaj thejmë se duhet Parti Shqiptare të kuptojnë këta mire bërë që shifi që e përmeni ndërhyrën ruse. Se në këta analiz përmendej edhe elementet këtu në Maqedonia, në definuar elementet Maqedoni që mund të luj në letrën në ruse. Përndaj, ne duhet jemi në anën tjetër të medaljes dhe duhet të ndimojmë
procesin. Jo për diçka tjetër, për vete, për interesat tona, sepse interesat e shqiptarëve janë të lidhura ngushtë me interesat e Bashkimit Evropian dhe të NATO-s. Kjo është sefer kishte një ndërhyrje në këtë drejtim fal. Në ndërhyrje në plotësim të kësaj që thotë Naseri. Për shembull në pas randit të parë dhe pas këti afrimi ndërmjet dy kandidatve, tani shohim në lëvizje për shembull edhe një pjesë të strukturave të cilat kryesisht bazohen në elemente të albanofobisë, në elemente shoveniste dhe në elemente etnonacionaliste, të cilat paraprakisht duke mos qenë të sigurt në potencën e vëmërojës për të marrë pushtetin, që ndronin në prapasken, ndërsa tani po i shohim që ato po fillojnë të aktivizohen. Edhe kryesisht të udhëhequr nga kryesoresha Vankovska, nga ky ish kryetari Apasiev dhe figura tjera të cilët tani më nuk thirin për bojkot, ose nuk kri në qëndrime indiferente, por në mënyrë aktive po fillojnë të japin mbështetje kryesoreshës Dafkova. Dhe, po, dhe me thonë, qëllimi i Rusisë është krijimi i pasigurisë, krijimi i frigës nga tjetri, krijimi i një mos besimi ndaj institucioneve, me qëllim të mos besimit ndaj institucionit, ndaj demokracisë në përgjithësi, dhe tek humbja e besimit se ju përmes votës mund të ndryshoni ose të ndikoni në proceset e një vendi. Dhe jo rastisht ishte gjitha jo kampanjë mbas 2016 se ju nuk e ndryshuat sistemin, por ishte ndërhyrja nga jashtë që e ndryshoi. Më thënë ishte qëllimi që të delegitimohet vota e cila shkoi për ndryshimin e pushtetit. Do me thënë të humbet besimi në proceset demokratike dhe kështu të kryohet hapsir për regjime hibride, autoritare, të cilët për qëllim kryesor kanë korupcionin dhe mbajtjen nën kontrol të komplet shoqërisë dhe në këtë mënyrë t'jen elemente më lehtë të manipulueshme për interesat dhe si pas jush e gjithë kjo që... Vetëm një fjali këtu të ndikimi rusë. Imaginone, sa Balkani sa është i rëndësishëm për interesat ruse në 3-4 vitet e fundit. Do të thotë, personi që ka qenë përgjegjës në sektorin për Balkanin, në shërbimin inteligent rus, është ambasador. Jo, tani është shef i gjithë shërbimit. Po edhe një nga personat... Dhe kjo flet për rëndësin që Rusia i jep Balkanin, sepse ata e din. Nëse arrin që të pengojnë integrimin e Balkanit përëndimor në NATO dhe Bashkimin Evropian, ato kanë arritur një epërsi ndaj Bashkimit Evropian dhe vazhdimisht do të apërdorin këtë letër që të destabilizojnë nga brenda Bashkimin Evropian. Përëndaj them që nëse kjo loja po kjo përplasje mes të mdhenjsh dhe ne deklarativisht e dim dhe se në cilën anë duhet të radhitëm. Atër pse ne duhet të rrimë në shpi dhe të mos e ndimojmë këtë proces? Kjo është, dikuj do t'i duket kjo shume, do thotë, Rusia nuk është ajë se është interesor për Balkanin. Njerëzit le ta provojnë, shefi i shërbimit inteligent rus, para se të marrë këtë pozicion, ka qenë në sektorin për Balkanin. Dhe kjo fletë se ku i ka drejtuar gjitha aktivitetet subverzive Rusia në këtë moment, në BTE, në përplasjen, me perëndimin, me Shtetet Bashkuara dhe me Evropën. Profesor, do të kemi zgjedhje të suksesshme, sepse gjitha këto që thuan, shkojnë në konton që duhet të kemi zgjedhje të suksesshme, të zgjedhim presidentin? Personalisht do të thotë, unë jam optimist se do të ketë zgjedhje, pse në momentet caktuara më prishet kjo bindje, por megjithatë të mendoj se, pavarësisht asaj, në ditën e diel ne do të shohim do të thotë se sa funksionon koalicioni qeverisës. Nëse do të kemi zgjedhje të suksesshme, do të thotë se kemi një koalicion. Atëherë do filloj fshesa të punojë. Koalicion funksional, i cili ka edhe kapacitet për të udhëheqë, do të thotë, procese më të mëdha. Nëse nuk do të kemi, atëherë detyrimisht, sikur se kanë përmend shumë aktor, do të thotë fillojnë hapet një çështje tjetër. Po me ku bazohem në këtë? Bazohem do të thjesht në numrin e ulët në disa vendbanime, kryesisht do të thotë i takojnë pjesën perëndimore dhe veriore,
nuk duhet thënë vetëm tek shqiptarët, sepse ka pasur jehon të ullet realisht dhe tek populata Maqedonase. Jehona më e ullet është në, nga gjithë komunat është në komunën në Rome, në cilën në çdo zgjedhje do të thotë kemi daljen më të lartë. Kjo ka treguar, pse e mora si shembull, aty pa dashur të bëjnë ndonjë ndërlidhje, kjo tregon mos seriozitetin që kanë pas gjatë fushatës zgjedhore, do të thotë në menaxhimin e situatës nga kampi, sidomos nga kampi i kandidatit Pendarovski. Pastaj, mendoj se dalje të ullët kemi gjithashtu edhe tek Turqit. Jashtëzakonisht, do të thot nga informacionet që kam, një dalje jashtëzakonisht e ullët tek komuniteti turk. Tash mos flasim për gjitha komunitetet e tjera, sepse flasim, po, në përgjithsi, është edhe një element tjetër, sepse nga dita në ditë do të thot kemi largimet shumë, ta kemi migrim. Modeli zgjedhor për diasporën është katastrofal, shumë i dobët, shumë do të thotë i shtrejt dhe nuk ofron, edhe pse unë vazhdoj të jemi një pjesë e madhe e njerëzve të sferës mendojnë se duhet të ndërpritet, unë nuk mendoj se duhet të ndërpritet, përkundrazi unë mendoj se duhet të avancohet, sepse qytetarët tanë të cilët jetojnë në Evropën perëndimore apo në Shtetet Bashkuara të Amerikës meritojnë të votojnë, sepse ata janë kontribuesit më të mëdhej të diaspora, por duhet të gjendet model. Ka modelet shumë të cilët mund të përdoren, tash nuk do hyt ndalem në atë, po megjithatë mendoj se ky proces duhet të thjeshtzohet. Po të ishte thjeshtzu ky proces, numri i votave nga diaspora do të ishte shumë më i madh. Mbase do të kalote do të thotë 5 shifrorin si numër i përgjithshëm dhe do të ndryshonte edhe strukturën komplet, por ndoshta edhe kjo është problemi që pikrisht nuk lejohet që të vot është kriju ky model do të thotë që mos ta shfrytëzojnë rastin. Po megjithatë, vihet në sprov funksionimi i sinqert i kësaj qeverie. Jam dakord me tezën të cilën parashtroi zoni Naseri, jo vetëm në kuptimin se nëse ekziston marrëveshje e fshehtë ndërmjet dy partive më të mëdha politike maqedonase, po unë do t'ja kisha shtuar do të thotë edhe elementin nëse mund të funksionojë ky koalicion këtë format me shumë parti apo thjesht do të, sepse nëse kemi zgjedhje duhet të hapur edhe një çështje tjetër, nëse kemi zgjedhje të tjera të parakohshme, një gjë është e sigurt se modeli zgjedhor do ndryshojë. Dhe pikrisht më e dhimbshme do të jetë për ata partitë më të vogla, të cilëve mund t'ju ngushtohet shumë sepse nëse këtë problem sot e ka LSDM-ja, ta zëm, edhe nëse mbas 20 vjetësh vjen vëmëroja në pushtet, njëtim problem do t'a ketë, do t'ot me partit më të vogla për të bërë numrat saktuar, dhe mendoj se duke unisë në Shqipëri u vëndun cenzus, në Kosovë cenzus, në Bulgari cenzus, në Rumani, Greqi, do t'ot gjithë kund për rreth janë kryuar këto cenzuset, mendoj se edhe këtu do t'kemi një ndryshim që detyrimisht do t'ot të mundsoj që këto partit më të vogla apo mos them parti lidere, një lider, një parti, të largohen nga skena politike në mënyrë që të kemi në sipërfaqe. Për atë mendoj se në të mirë të skenës në përgjithësi, edhe duhet zgjedhjet presidenciale të jenë të suksesshme dhe thjesht do të thotë Maqedonia të mos mendoj për atë se kur do të mbahen zgjedhjet e parakohshme, si do zgjidhet prezidenti e kështu me radhë. Le të mendojmë si do zgjidhet prezidenti, por duke e mbyllë këtë kapitull dhe le të kemi 5 vjet kohë ta ndryshojmë këtë model, sepse të gjithë jemi dakord se nuk është një model i mirë, nuk është ajo që e pasqyron prezidentin, mbase duhet gjendur një formulë tjetër, apo brenda zgjedhjeve presidenciale të krijohet modeli, apo zgjedhjeve parlamentare, apo në një model tjetër, tash nuk do futemi në atë, po megjithatë mjaft e rëndësishme është do të thotë të ketë 40% dhe gjithmonë duhet të jemi shumë të kujdesshëm do të thotë në radhitjen tonë për të mos ruaj, për të mos humbur atë do të thotë që me fanatizëm e kemi ruajtur për kaq vite atë pro euroatlanticizmin e popullit. Kam përshtypjen, profesor, në bazë të kësaj që e thatë, sepse gjithmonë kur afrohemi afër zgjedhjeve,
afër një cikli zgjedhor, pavarësisht cili është, atëherë hapen dilemat, modeli zgjedhor, hapet dilema e diasporës. Harum edhe një sent. Pastaj ja tani në këto zgjedhje presidenciale mund të themi se qytetarët më një farë mënyre reaguan keq ndaj asaj që paraprakisht premtoi kjo qeveria aktuale dhe nuk realizoi. Dhe të gjitha këto kur mlidhen, pse pikërisht tani? Një diçka është pak si nuk e di, jo vetëm sonde, po mbërgjithësi nuk është sekur. Rezultati i dobët zgjedhor vjen edhe si pasojë e dy kandidatëve të dobët, të cilët i nxjerrën dy partitë kryesore. Duhet ta themi troç, mendoj se kanë pasur zgjedhje shumë më të mira dhe shumë më të fuqishme brenda koalicionit. Por Pendarusin nuk mund thush se Pendarusi në 2014 arriti që të mobilizoj në kushtet e një kështeti të kapur, arriti të mobilizoj 320.000 vota, është ishte? Po ishte 350.000. Po ishte pothuajse për i përafërt me këtë rezultat kandidat, që morën tani. Nuk është i keq, po mendoj se unë tash i ne jo. Unë mendoj se ky person obstruohet edhe nga mbrenda, obstruohet edhe nga disa qarqet lidhje socialdemokrate, edhe nga disa njerëz të partive shqiptare, sepse ky njeri nuk është aparatçik partiak. Edhe VMRO, edhe LSDM, edhe BDI-a kanë qejf që kryetarin ta kenë në telefon. Ata e din se po zgjidhet Pendarovski, nuk do ta kenë telefon. Pendarovski nuk e kontrollon as Zaevi, nuk do ta kontrollojë. As Zaevi, as Ali Ahmeti. Dhe kjo është ajo frika apo droja unë që kam nëse, se mos po... Unë nuk e di do të thotë se si funksionon ajo brenda, por në momentet caktuara brenda fushatës elektorale, mendoj se Pendarovski binte nën hije të temave të parashtruara nga Siljanovska. Dhe këtë, a ishte, si them, strategji e grupit i cili ja pregadit të fushatën aty. Kur jeni kandidat i pushtetit, jeni në defanzit. Nuk mund t'ju të sulmoni, sulmon opozita. Po problemi është se nëse lidhe socialdemokrat... Aspak nuk jam dakord, e di pse. Sepse ka pasur 1 miliard arsye me të cilët kanë qënë të fuqishme. Drejtësia, ku akuzohet, ku sulmohet. Qëfar mund thot? Aji është një aparat i cili është zgjedhur, nuk mund të sulmohet. Sulmohet Pendarovski në këtë rast me aparatin e drejtësisë, përderisa atë aparat të drejtësisë e ka zgjedhur qeverisja para prake, kandidate e cilës është kundështarja e tij. Dhe këta janë argumente të cilat nuk duhesh të fshihen. E di pse ajo ka argument, sepse ne e dimë Swarovski, Gjukacit e gjitha. Kishit 2 vjetë gjysmë kohë, ndonë pse si keni kry punë. Opozita gjithëherë është në epërsi në për këto përballje zgjedhore. Dhe, po, mendoj se Pendarovski, se shikon, nëse ju nuk keni edhe mbështetjen, edhe logistikën nga partit, është një personë shumë vështirë, se unë e imaginoj, ata edhe Davkova, edhe Pendarovski, ato në ditë, mbajnë nga 5-6-7 fjalime në ditë, në për vendbanimet të ndryshme. Dhe nëse nuk ka një staf për e thjush që ju sugjeron se çfarë thoni në Prilep, çfarë thoni në Tetov, çfarë thoni atje, cili është problemi që duhet ngritet këtu, çfarë nuk duhet përmendni atje? Është fushat, është fushat 20 sugjeron. Janovska me qëllim apo pa qëllim gatron të dhe emrat e qytetit. Sigurisht, nuk sigurisht se ju përgatisin, por profesori ka drejt. Kandidati është do të thotë ai i cili do ta i vetëm i shpreh tezat të cilët paraprakisht janë hulumtuar, për cilët ka opinioni dëshirë të i dëgjoj. Këto segmente unë nuk i pash. Pendarovski nuk mund të thotë unë nuk jam LSDM. Dhe dështimet e LSDM-s mund nuk më intereson. Këta e nuk mund të thotë, sepse është kandidat i pushtetit. Unë mendoj se... Dhe kjo është pika me dopt e Pendarovskit, sepse ata që e mbështetën, nuk kanë arritje konkrete rezultate, përveç marveshjes së presës politikën e jashtme. Po në politikën e brendshme nuk ka argumente. Nëse marrim parasysh, u bën disa elemente që ishin shumë ti quaj kështu shumë jo profesionale para fushatës, shembull ministrja e punëve sociale
tre javë para fushatës del bën bën një fiskultur me politikën sociale të fëmisë tret apo çfarë po flas ose ministri obstruohet nga mbrenda ministri administratës del thot se 30,000 në punë shtetëror do dalin tek sektori privat sektori privat ajo në përkthim i bie se do dalin nga puna pikërisht do thot brenda për brenda fushatës do të këta janë segmente të cilat ato ndërkëmza që vet partitë në pushtet i bëjnë i bëjnë zotit Pendarovski. Sepse nëse ju e analizuat dhe mënyrën se si u kandidua, ju kujtohet se në opinion doli emri se do kandidojnë me Dimitrovin, është duishte? Po. Dhe u kryo opinioni që Dimitrovi është ai që do tjetë kandidati i partive në pushtet. Biletet disa media pro-qeveritare këtë e prezentuan si fakt kryer. Apo? Aty u bë një edhe ashtu ka paralele... Po, në momentin e fundit... Se vëmëroja nëzjerën nga kampi i majt, këto, kurse do nëzjerën nga kampi i djath, mënyrë që njëra tjetër është i marin vota, po... Ka pas një përpjekje nga LSDM-ja që të eliminojnë nga gara Pendarovski. Dhe e vetë një arsye që nuk e kanë eliminuar, ka qenë kërcënimi i ti, se nëse nuk kandidohet si nga partit në pushtet, atëra i do të dalë si i pavarur. Dhe kjo do të bënde dështimin katastrofal të partive në pushtet. Dhe këto relacione, këtë tension që ka egzistuar në procesin e kandidimit të kandidatit për president, mendoj se mund të pengoj procesin. Nëse përveç, nëse, unë mendoj se edhe kreu i LSDM-s, edhe i BD-s duhet të qëndrojnë mbi këto inate politiket mrenshme që kanë, dhe të mbështetin këtë kandidat dhe mendoj të përmbyllim këtë proces në mënyrë të sukseshme që të merimi me problemet reale të qytetarve. Se realisht, në bazë zgjedhjeve presidenciale, kjo qeveri, nëse vazhdon të funksionet, do duhet të merret me reforma, sepse ndryshe nuk i nisë... Do duhet fillimisht të reformohet vetë, pastaj... Aty mund ka diskutime, aty që duhet të them që dojë të shumë. Fidit edhe për kapacitetin e kuadrove, po nëse ka vullnet politik, besoni se mund, edhe me këto kuadrot që janë kështu të dobët, mund bëtë. Mungon vullneti politik, sepse mua kjo më shqetson se të subjektet politike Maqedonase, gjithë ekziston kjo. Dhe thot, ka një far frike nga reforma, sepse po bëhen reforma, po demokratizohet ky vend, strukturat nacionaliste Maqedonase, që janë të gjithë kundi kemi në institucione, humbin pushtetin, humbin ndikimin. Dhe ata janë, dhe mendoj se është vlerësimi drejt, demokratizimi i Maqedonisë forcon bashkësit jo shumicë. Jo forcon qytetarët një pikë të parë, dhe jo ato që janë jo shumicë. Po ti ashtu mendon, po ai Maqedoni ati që ka pushtetin... Pa dhe jo përqetime vendarje se pushtetit, po se pa ajo... Të mosim të politikën identitare Ne jemi të interesuar që tjetë ashtu Po njërës që kanë, që realisht kontrollojnë pushtetin Te që është ndorë nga pushteti është pak e vështir Pra ndaj këto nuk janë aqë Dhe lësët e maja nuk e që është aqë interesuar që të bëhen reforma Sepse ka atë që ifë që përdor gjyqësin, përdor policin, përdor administratën Po edhe për të kontrolu bashkësit jo shumicë edhe shqiptarë. Dhe thotë, shifni u se si luat në kampin shqiptarë. Pse për shembull ja të analizojmë kështu? Pse të kampin Maqedon janë profiluar dy parti politike? Kurse në kampin LSDM, VMRO, ka edhe të vogla, po atë janë kështu që ngjiten këti... Dy partit në dha me koalicione. Dhe ato i ke prej vitit 90 edhe këndej. Pse të shqiptarë vazhdimisht kryon parti treja politike. Me aktor të njëtë, po. Po, nuk është se me aktor të njëtë. Po, e keni ju një PPD, e varosni, shkoni me PDŠ-n, e varosni, tashti e keni BD-n, nëse ne vazhdojmë me këta tren, të varosim edhe BD-n, ne vazhdimisht do kërkojmë do humbim kohë në krimin e subjekte, në vend që ti konsolidojmë këto parti që i kemi. Shumë janë 5-6 parti për ne. Dy parti mjaftojnë. Hajde të themi tre,
5-6 partisë, si, ashtu si që... Sikur po të kishte demokraci reale brenda, për brenda këtyre dy partive, do të isha dakord. Mirë po kjo është një temë që ja vlen ndoshta për diskutim. Ndoshta është po një debat i veçantë. Po mungesa e, shiko, mungesa e demokracisë së brendshme nuk do thotë, do thotë se do thotë ne po ne nuk duam që të merremi me problemin elementar, thelbësor që është mungesa e demokracisë. Po ja, për shembull, rasti i aleancës. Sa ishte tendenca brenda për brenda PDSH-s për të reformuar? Mendoni se ka qenë pa mundur... Absolutisht e pa mundur, dhe risa u detyruan që njerëzit të dalin dhe të kryon një lëvizje të re, e cila pasaj u këthyë në një parti të re. Por me aktor, pëthuaj se të njëjtë të cilët u bartë nga PDSH-a, dhe kishte prurje nga edhe nga partitë tjera. Një, nëse e keni dëgjuar, zotin Faqi, ai e pranoi tash së fundmi, tha ndoshta është e pyetja dhe arroganca ime që shumë njerëz të mençur nga subjekti im dhe kanë dalë. Ju i keni njerëzit kryesor të PPD-s, të cilët ishin themelet e BDI-s. Dhe kjo, atë që e them, reciklim i vazhdueshëm i aktorëve të njëjtë në parti të re. Dhe kjo është problemi tek politika shqiptare. Po problemi problemi kryesor është mungesa e demokracisë brenda partiake. Partia, ajo është problemi. Me këtë ne duhet të merremi, jo të kryejmë parti zë më hallë ka një parti. Kur nuk do mundesh ti realisht, kur ke një strukturë që qëndron prapa teje, ka mundësi po. Si ishte rasti i LRPDSH-s. Ato rezistuam gati 2 vite brenda për brenda PDSH-s, duke mos gjetur hapësirë për të krijuar për ta ndryshuar mbrenda strukturën e, ose për ta ndryshuar kryetarin e partijës, e bartën të gjithë strukturën një një parti tre. Nëse, kjo është... Kjo është një temë... Kjo është vetëm një segment që ku mund të shikosh se kjo se zemë nuk se ilat njësoj, apo nuk ka qëndrim të njëtë, si ndaj Makedonës dhe ashtu dhe Shqiptarve. Prandaj them se mungesa apo prolongimi demokratizimit, profesionalizimi administratës, gjyqësia e pavarur e lirë, mediat lira, polici profesionale, polici e cila mbron qytetarët. Sepse kjo polici që kemi me tani, mu më kujtohet një takim kështu intern me ministrin e aktual të policisë, edhe unë i shtrojnë tavolin disa probleme që nuk ka kur farë arsjetimi, nuk mund të ketë justifikim për zjelen, ashtu zjelen e policisë. Dhe e ditë që arëmë thotë, thotë nëse ne këtu në polici jemi mësuar që njerëzit na frigën, dhe ne knaqemi kur frigën njerëzit për nëshë. Dhe kjo të regon për strukturën mentale të njerëzve që drejtojnë atë polici. Ato nuk janë njerëz që ju shërbejnë qytetarve, po ato janë njerëz që du t'ju imponojnë qytetarve. Që njerëzit kanë frikë. Nëse, për hirë të kohës, a ka kapacitet kjo qeveri, kjo përbërje qeveritare, t'i kryen reforma? Paktën ato që e ka përbërjuar. Unë mendoj se nëse zgjidhet... Me një fjalin, se do të shajë dhe një barë njëse të sukseshme. Nëse zgjidhet janë sukseshme, kjo qeveri do tjetë detyruar të kryi disa reforma elementare si parakush për të njësë procesin e bisedimeve. Nëse Maqedonia, unë kam, ja përmenda edhe Qashifit, rasin e Kroacis, kam një kolegë, deri sa isha kryetarë e shoqatës, me kryetarë në shoqatës Kroacis, dhe e tha, procesi i negociatave është procesi më i sukcesëm, thot, që ka ndimuar në transformimin e Kroacis. Sepse ju thot, deri për 3 muaj du të mbaroni këtë. Nëse ju nuk e mbaroni, nëse nuk i plotësoni detyrat e shtëpis, atëherë ju mbas 3 muajve kur shkoni në Bruxell, ato a mbyllin derën se nuk i vazhdojnë bisedimet. Thonë, do thot, është shumë i rëndësishëm që ne të mbaroj procesi i zgjedhjeve, të hapim negociatat dhe mendoj atëherë do filloj transformimi real demokratik i kësaj. Fundi i tranzicionit, se ferë dy fjalit e lutëm për këtë. Ashtu si kam të ta quaj une, fillimi i fundit të tranzicionit politiko-social në të cilën po kalon Maqedonia. Jo, unë duhet të rikthej edhe njerë fokusin të zgjedhjet presidenciale dhe të përmbyll me një apel për, sidomos për votuesit shqiptarë, që të thiren përgjithsis të cilën e kanë si qytetarë dhe dëshmojnë se kanë kapacitet për të vendosë në proceset cilët janë me rëndësi për këtë shtet dhe të marin jo vetëm atë kënaqësinë e asaj që ne jemi shtet formues, por të sillemi si shtet formues në këtë shtet dhe të japim vendimin tonë aty ku duhet. Unë nuk besoj se vardisja romantike e zonjës Siljanos ka do të ndryshoj votat ose do të sjell prurje
nga votët e zotit Drekës deri tek kampi i VMR-s, por dua edhe një herë të ritheksoj se kjo nuk është një politik brenda partijake. BDI, LSDM dhe gjithë antarët tjerë të partive të cilët e përbëjnë shumicën dhe e përkrahin Pendaroskin, nuk do të kenë drejt morale që të thiren në votat që do t'i mbledh Pendaroski, dhe shpresoj që censusi jo vetëm të kalohet, por të kemi edhe një president i cili nëse jo në mënyrë të drejt për drejt ti ecë për para proceset eurointegruese, do t'jetë një lehtësim, ose nuk do t'jetë të pak të një penges, nuk do t'jetë në penges për t'ju dhënë arsyetim LSDM-s dhe BDI-s, por mas kryerjen e reformave, të cilat për hir të vërtetës një pjesë janë të nisura, por të pak kryera për shkak të kushteve politike të cilat ndodhemi tani. Profi, për fund, sa do të kishe fajnë? Për fund, cilën pjesë, për zgjedhjet apo për reformat? Do shpresoja të kemi një president për cilin ne shqiptarët do thoshim ky është presidenti jon, një president i cili të ndryshon të praktikat, do të thotë nga e kaluar, duke u paraqitur si presidenti i gjithë qytetarëve, dhe shpresoj që në vijën e gjithë kësaj do të thotë të marrim një ftesë për hapjen e bisedimeve, qoftë ajo e kushtzuar, por kryesorja të fillojnë do të thotë negociatat një farë forme me Bashkimin Evropian. Dua të jemi pjesë ne shqiptarët e këtij procesi, sepse është një proces, ne përmendim shpesh, në thuajse çdo proces historik, po në këtë rast me të vërtetë është proces historik, sepse Maqedonia, sikurse ishte para 2 vitesh në një uskryq, sërish mund të kthehet në atë uskryq, i cili cilit uskryq ne do t'ja shohim sherrin. Dhe mendoj se zgjedhjet e suksesshme me një president cili do t'ja jepnin votën shumica e shqiptarve, dhe në këtë rast do t'ot kuptohet se presidenti i cili është i përcaktuar për vijën pro perëndimore euroatlantike zoti Pendaroski do të ishte të mirë të procesit. Atë më dhe një fjali. Mendoj se shqiptarët, motiv plus që shqiptarët dalin të votojnë dhe të votojnë të ndihmojnë zotin Pendaroski, sepse në këtë mënyrë do të penalizojnë dhe do të dërgojnë një mesazh shumë të qartë nacionalistëve maqedonë, se ata pa shqiptarët nuk mund të qeverisin këtë vend. Deri sa ata mbajnë këtë qëndrim dhe shqiptarëve, ata asnjëherë nuk do të kenë mundësi të qeverisin këtë vend. Ose do ta kenë shumë vështirë ta qeverisin këtë vend. Prandaj ne duhet t'ju dërgojmë mesazh nacionalistëve maqedonë që të ndryshojnë qëndrim dhe nesh, sepse ne vazhdimisht do t'i penalizojmë. Ju faleminderit shumë që ndatë kohën dhe ishit sonte pjesë e këtij debati. Do të shohim se çfarë do të ndodhi. Më 5 maj është e diel, dita kur të gjithë qytetarët me të drejtë vote të dalin dhe do të japin verdiktin e tyre, do të përcaktojnë se kush do të jetë presidenti i ardhshëm i këtij vendi. Edhe një herë ju falenderoj, shpresoj se do të shihemi edhe në panele diskutime të tjera edhe për tema të rëndësishme që shkojnë në interesin e të gjithë qytetarëve. Ndërkohë që të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Bashkë, miru pashim.